Më interes. Edhe pse Esmeralda vion të pres një përgjigje, nuk e di sa do ta marrë. Stadiumet në cilat ne do luajmë realisht janë stadiume shumë të mëdha. I pari 67.000 kapacitetit dhe dy tjerët akoma më shumë. Dhe unë besoj se do të plotësojmë kërkesat e të gjithëve për të qenë pranishëm stadium. Ato në realisht procedurat e shpërndarjes biletave kanë filluar që në 10 orë, mos gabohem. Është hedhur shorti, nuk e di tani nëse do ketë, nëse janë shitur gjithë kapacitetet, sepse menaxhimin e tyre bën UEFA. Realisht dhe ne kemi marrë një pjesë të biletave të cilat ja kemi shpërndar kryesisht grupimeve tifozave, tifozit kujezije dhe kujtim pjesës tjetër të sponsorave, antarve të Federatës Shqiptare të Futbollit e tjerë. Edhe ky proces joni ka përfunduar që në 12 dhjetor ka qenë deadline-i për ato që ne në e vënë në dispozicion. Tani, nuk kam informacion nëse vërtet është shitur 100% e kapacitet stadiumeve, apo do ketë përsëri një e rëndësishme është që tifozat kuqezin, ata që e kanë ndjekur në të mirën, në të keq kombëtarën, të marrin bileta. Ne të tjerët e shohim të nga televizori. Jo, në fakt, tifozat kuqezin në mënyrë të grupuar i kanë marrë tashmë biletat e për të tri ndeshjet dhe kam rezervuar dhe të drejtën e ndeshjeve më tej së grupit. Tani, trajnerin Silvinho do të mund ta mbajmë apo me këtë performancë që ka bërë me kombëtarën edhe mund të na e marrin? Unë uroj që Silvinho dhe gjithë ekipi dhe gjithë ne të bëjmë mirë atje në Europian, pa dyshim që ta shijojnë Europian edhe Silvinho kryesisht bashkë me ekipin, sepse është sukses i tyre, janë ata kryesisht që na kanë bërë ne shqiptarëve krenar që jemi pjesë e këtij kompeticioni të rëndësishëm dhe pastaj padyshim që duhet të madje drejt keni ju, më përpara duhet diskutojmë për vazhdimin e bashkëpunimit të Federatës Futbollit me Silvinho dhe stafin e tij. Ne unë kam thënë edhe herë tjetër dhe gjithë ne, si gjithë opinioni shqiptare dhe ne jemi pozitiv për vazhdimin e këti bashkëpunimi dhe vetë trajneri dhe stafi është pozitiv për vazhdimin e këti bashkëpunimi, por më besoni që realisht gjithë muaj djenar nuk jemi takuar dot, sepse lëvizjet ka qenë vërtet më dhash, qoftë tonat, qoftë stafit, për kryesisht për organizimi dhe problemet e përgatitjeve për Europian. Ndër të pak të atëherë që tifozeria dhe federata janë në një mëndje, kam përshtitjen. Në sukses janë gjithë mëndje. Ne në fakt, ne asnjë nuk, edhe ju që jeni aty në studio, tre të pak të në qishonë, dhe unë kate, ne asnjëherë nuk duhet jemi me një mëndje. Duhet jemi me një mëndje së ndryshme, për me një objektiv dhe një qëllim. Dhe tifozeria dhe federata të pak të në objektivin dhe qëllimin e kanë pas për bashkët, por pa dyshim me mëndje të ndryshme se si mund të arrijet objektivi. Zotit Duka, ju për shëndes. Do doja dhja përveç shëndeshjes misore që është rënë dakord tashmë dhjet data 25 mars shëndeshja me Suedin. A jeni në kontakte me federatat tjera për zhvilluar, le të themi, një ndeshje të një niveli të krahasueshëm me rivalet tonë në grupin Euro 2024, pra flasim për Kroacinë, Italinë dhe Spanjën, por me ekipet të ngjashme të tilla dhe dy ndeshje do jenë përcaktuara në mars, po për gjatë qershorit, ka nisur negociatat për skuadrat e tjera që mund gjejmë para fillimit të kampionatit evropian për ndeshje miqësore, testuese pra? Shiko, ne...